Vitet 2008 dhe 2009 shënojnë rikthimin serioz në tribunë me disa paraqitje të shkëlqyera që kontribuan më së shumti në rikthimin e slogës në ligën e parë. Në vitin 2009, klubi futbolistik Sloga rikthehet në ligën e parë të Maqedonisë dhe shfercerat janë më të bashkuar se kur dhe të vetëdijshëm për rëndësinë e proceseve shoqërore, duke mos hezituar asnjëherë të vijnë në ballë të zhvillimeve. Ndeshja me rivalin tradicional Vardar në muajin shtator të këtij viti dëshmoi se shfercerat mbeten numër 1 dhe nuk do largohen asnjëherë nga shkallët e stadiumit të Çairit. Gjatë periudhës 20 vjeçare, që nga viti 1989 e deri më 2009, shfercerat kanë përjetuar shumë ngritje dhe ulje, probleme me kryesin, policin, por nga të gjitha këto kanë dalë më të fort dhe më të përkushtuar.